Rreth 519 më pak do t'ulen në bankat shkollore për vitin 2024-2025 në institucionet arsimore të Bashkisë Elbasan. Drejtuesit e arsimit në këtë qytet e lidhin numrin më të ulët me uljen e lindshmërisë dhe faktor të tjerë social. Por në raport me një trend që është për të gjithë popullsinë, jo vetëm në Elbasan, jo vetëm shqiptare, por mund të themi globale, duhet të theksojmë se Elbasani shënon një shifër të kënaqshme regjistrimesh, çka do thotë që ne kemi 14.230 të regjistruar në sistemin arsimor publik dhe 1.375 në atë privat. Fenomeni është më prezent në zonat rurale për shkak edhe të lëvizjes demografike të popullsisë. Në dy shkolla ose klasa, thjesht nxënësit janë rritur dhe nuk kam më në atë fshat nxënës prurje për atë shkollë. Edhe këtë vit në Elbasan disa shkolla do zhvillojnë mësimin me dy turne për shkak të mungesës së hapësirave. Ndërkohë nxënësit e gjimnazeve Onufri dhe Konstantin Kristoforidi do të nisin vitin e ri shkollor në ambiente të reja. Shpresojmë që shumë shpejt do t'i reduktojmë dhe do jemi në të gjithë sistemin tonë shkolla me një turnë. Këtë vit pritet të hap dyert edhe shkolla nënvjeçare e Treganit, e cila u mbyll pasi u dëmtua nga tërmeti i vitit 2019.